Kë duhet falenderoj për të lule delet e bugra. Është njëra, opresor. Po, ka emër kjo njëra, apo është anonime? Gjeni. Të falenderoj shumë, Beqiraj, për gjestin, po mos e përsirit me, mori vesh. Mbrëm në dark na i dhe i pup, thja i sot bën si ndesh. Dere, atë po ma jep qik gushën mua këtu të... Mos në orë të mësimit. Kamberaj, që mësime që nga bëke lafe aty në bank. E shkon qapsove. E hengë. Presor, me makin, apo me briski rojtët mustachet? Me big dopio kondra, që dalin të reja dhe më dëndura. Gjani shumë seksi kështu. Moj ti me këto tani, shpet që mësim, hajde në lafos tu. Falinderi me qera lafi. Tani, mami kishte 3 mol, 2 adha liris, 2 adha sokolit. Sa mol ingel mamit? U djon. Hyr mor t'yft që s'na lat. Zoti Selamit, kërkon drejtori. Po jam mes mëzimit o, që drejtori thua? E po këshu tha mua mes selo dhe aurelit. Na u qi robi mduke. Hajde ti, rëmbythje. Zoti presore. E mo zhdo. Mos ja u tregoj zgjidhje në tani. Po më kërkon drejtori, jo kam bledhje, qatë bej. Aj, po unë e bëra timen, më kaloj radha tani, zdi gjeon. Aurel, sa mol ngele në aman. Hajde, shpejt, Aurel. Erda. He, ja si shpëtua me nga katra sot. E di që këti? Pa ma thoja të përgjigjen mua. Sa mol ngelin mamit. Edhe ma tregot gjithë problemin, gjithë rrugën që ndoqe. Ma trego, he. Ere je pi fol, birbilos. Sa mol ngelin mamit. Qa shë e kota të? Je pa përgatitur ullu 4 për sot. Në! Hajde këtë e ti mërë, me vratë drejtori. Opresor, ore si doja bim do në një që nënën drejtori. Me nënën tënde të bëqardoj, me ti me skapun. Ore, kupton që e ham të dy në këtë mua bet. Aurel, nuk kam që ta unë përgapim me që mund kesh bërti. Po se merë vesh qa do t'i thua sot. Se që arithem atë e di unë. Ti më bavëndit të që takon, bilemut. Ini bër hora. Urdroni! Priashta ti, ore, maskara! Jo ti selo jo, Aurel priashta! Ty të flasë, ore, dile dhe do ysh kur të të thrasun! Shpet, priashta! Mire! Enzora! Atere, kam një denunç për të bërë. Dua të dënoj me ashpërsin më të madhe një veprim që e ka bërë ky zotria këtuja. Mirë që më përplasin bërë me motor, po pa piktur pi erdhje dhe mësau. Mësau me fjalet më të ndyra që nuk i shkoj një profesorit i thoj. Mësau nga nëna. A shu, në fakt nga minë të murit. Bravo, pano. Ore, nga nëna po nga miu? Po se... Ndryshon puna. Ore kap thelbi këtu qa po themun. Kishim dal këtu me kolegun për dark me grat. Dhe tek po këtheshim vjen kë bandil i shpuz dhe ma futi nga mbrapa. Na shqevi prapa kolpin dhe shna mori jetën. Qa? Kur shohun, ky zotria këtu kishte hipur studente në motor. Studente në motor? Kjo është e papranushme. Qa ke bërë? Pra e pranoni, e? Ore është e papranushme, them. Bravo. Po si s'të vjen turp more ndyrsir që e mban vetën për profesor të nderuar. Më vjen turp more, si s'më vjen. Po shok e kam, a i mba vetë për gjejsi për veprimet e ti. Ore, po ku thëth kjo studentja? Ku ishte o pano? Si s'te një, jo, po ishin dy. Dy student. Pa, pas ka qënë dy. Po, zonjë dy ishin, po nuk i daluam dot. Daluam vetëm Aurel Kokshkuren që ishte me to. Ashtu, e? Ta thrasim, tire. Aurel, hajtë tu, mojtë, hajtë tu, shpejt, trego, që ka ndohë? Qa përra pësin gjuan? Trego të them, ku që ishin ato studentet, he? Qa të them, qa të them? Po mua pjotë, qa të them, thot, thoi të vërtetet tani, urgjet, thoi... Paske i kur fare vlaj. Pano të lutem shumë se me këte që ke bërë e ke menderosur derin detaj, nuk të lejohet kjo që ke bërë. Ore, budala, nuk e ka për mua, e ka për ty drejtori, ore. Për, si e ka me mua, si e ke me mua, qa të bera unë? Si s'të vjen turpore që bën edhe si kur s'kupton mba përgjesit e tua, je bur. Po jam. E po pranoje, qa mbën kot? Heri pranoje. Po që pa pranushme. Si, o që me bën këj mua ore. Po drejtoj gjocik,
Thani, ju dollet për dark me shokun dhe me gratë. Keni ngrën, po normalisht edhe keni pirë. Thani, po pa te pirë ka mundësi dhe ta kesh tepruar, ore. Prandaj, unë mendoj që ke qenë dhudu. Mos më prek me dorë. Nuk kam qenë pirë, po kam qenë esull dhe mbaj mend shumë mirë. Mos të kanë hedhë gjë në godë. Interesante edhe kjo si opcion, se me këto kora që kanë ardhur, qas po t'gjoj, more. Një shoku tim i hodhën na shash në Amita, dhe shiku lumadhi për t'jam qeni. Po si mund të akudhoni këtë thejntor, këtë njeri kaq të mirë? Por e sharo va fare. Ç'të vjen turp? Hajde Aurel. Më vjen keq që të përzjem dhe tyr këtë mesile. Drejtor vëri gjishtin koks. Bëj këthes dhe lërë e rakinë sa jenë ko, se do bësh gazi botës. Mos pijore, mos pijore. Ikor ti. Bëj qa doja i dojmë sështi. Hore babi, mos kemi qenë të pirë ne ja fusim nga raku kotë. Mbase. Drejtorit ja hodhe ti, po mua nuk ma edhdot. Ke qenë ti garant, ma bere motorin mut ma bere. Po le ma mutin, se kam një orë me këtë thëmërës po e qep dot. Ja, po flakja të qorape se ke qepur 4 here ke qepur. Por e, ta edhe po se i pres legit me kësheru. Silo, më trego mua qa bere me motor shpejt. La mano pano tani me këto mua bete. Unë shdi t'i apë motorit fare. Po ndaj e ke plasur pra se shdi t'i apësh. Eee... Më trego mua qa ke bërë se unë nuk të them që t'kam shok. E shfreto pano mavria. Sa vjet ke qmije mua? Kam dal në një natën? Jo, nuk e dal. Kam gar në një motor? Jo, nuk kam gar. Si qërash për të fjetur ashtu ungrita, shlafos. E, more. Pano lojte mua bete tani më lërë qep qarape. Po si kur ti esh quar natën në përgjum. E shfleta derzi. Qysh i ngam quar unë përgjum e kam bërë tërtoj gjera. Që jam unë? Mo jam i qmëndur? Psikopat? Mund t'i esh somnambul, celo. Jo po lesbik. Lesbik u astirit. Po qlidhje ka, o gomar. O, papulli, qofsha fali. Si jeni? Urdo, urdo futu. Ha. Pak më mirë më duke sot, eh? Mirja mu që shdo kem. Hajnë aneks. Qa bëj, papull? Panajot, si të kam. Të sola këtë pelerinën të ma qepës. Ere mos më bëk shutani se vetë ma grise. Eh, ta kisa une? Pore, nuk e mban më në brëm dark me motor. E motor? Qa motor i thot kyre? S'të vjen turp që më gjinjen muare. Ma dreth mua ma betin si të duash. Fol, hap gojen. Veze dytë që thyet. Ore, jemi shoka s'jemi, ore, më tregot vërtetën mua, qa bëre? Mos gënje, qo se ke plasur ti, më tregot nuk të bëjë. Mos, pite dhjesht. Ore, folë se më qmende. Po qik zorë, nuk të vjen ty? Për qa? Po janë me 200 lekokra u bëlla. Unë të pas kam ditu shok, po ti dole gjarpën. Tur të dhjë. Po, oh! Do jalësh presorit, moj. Po nuk e dija me dy mëndje. Po pse e mendon ka gjatë? Po ja se vine dhe emigrantët tashi. Tja lë ka malë se konsumohem. Mos tja lë më vjen gjuna. Nuk di qa të bëj. Halë koke paske ti, moj korbë. Po ti ishe ti qa do bëj. Unë do e shfridzoja për nota. E, moj e, bol i dro dhe bythet, bol.